të hy apo të mos hy, kjo është më dyshja drejtuesit të këtij kamioni. Megjithatë, merr guximin për të vazhduar tutje rrugës nga Prishtina drejt Fushë-Kosovës. E dymensia e tij po krijohet si rezultat i mungesës së semaforëve në këtë aks rrugor, në dalje të kryeqytetit. Tash është 7 muaj prej se kanë filluar punimet në zgjerimin e rrugës Prishtinë-Fushë-Kosovë, është krijuar edhe një kaos këtu. Kjo pasi që janë shkurtuar semaforët, andaj kjo po bën edhe problem për shoferët, të cilët nuk po dinë se cilën shenjë ta respektojnë. Me 23 qershor nisën punimet këtu. E gjatë punimeve janë prerë edhe semaforët për të riparuar me vonë. Por vonesa për rregullimin e tyre, sipas dëshmitarëve këndej pari, po shkakton të lashe. Vallaj është problem çdo 30 ditë ka këtu aksident shkoku i semafora, përpara kanë qenë semaforat komplet, kurse tash është veç ona e majt. Edhe krejt bazohen onën e majt, edhe ona, domethënë ona direkt e drejt, nuk i shohin shumica shoferëve. Edhe nuk është për mu po ajo. Sfidën e komunikacion e pranojnë edhe vetë ngasësit. Po kja pa semafora ku shko në bu? Kja veç të lendo. Me dyshje për kalim po kanë edhe këmpësorët. Bilja gjelë për të ndezur, në njërin semafor ekzistues nuk kryen pun as në vija të bardha. Shumë shirë edhe s'pi respektojnë gjelë për të njina, a i vetë me patë. Shumë që ti duhet me bëllë një zgjidhje këto. E si pas Gëzim Osmanit për gjesë për një mbajtjen e semaforëve rrugor në kuadër të Ministrisë së Infrastrukturës, pajisjet për semafor janë siguruar tashmë, e punimet do të fillojnë me të përmirësuar moti. Edhe policia është në pritje të ndërtimit të tyre, ani se përmes postës elektronike, zyra për marrëdhënie me publikun nga rajoni Prishtinës ka thënë se nuk ka nevojë të intervenojë në rregullimin e trafikut, pasi ekzistojnë semaforët që tregojnë për kthim në të majt. Sipas policisë, as numri prej 295 aksidenteve në 7 muajt e fundit nuk është shtuar në krahasim me të njëjtin kohë të vitit 2015.